Ftojmë zotin Koço Kokbima, kryetarin e partisë Zgjidhja. Faleminderit. Shumë faleminderit. Faleminderit. Të dashur pjesëmarrës, dëshiroj të falenderoj nga zemra ata mira të rinj dhe të reja, burra, gra dhe të moshuar të Shqipërisë që u bashkuan zgjidhjes. Mirëpritën projektin, tezat, idet, çështjet dhe kauzat e saj dhe u bën antarësia e parë e partisë sonë. Unë dhe të gjithë drejtuesit e lartë të zgjidhjas, ju jemi mirënjohës të gjithë veprimtarëve mendje hapur e besnik që u përfshin vendosmërisht në aksionet tona politike dhe mbushën sallat e takimet e zgjidhjes duke refuzuar me vendosmëri kurbaçin dhe kulaçin e cupave dhe sekserëve të pushtetit. Ne nuk do të harrojmë kurrë sjelljen primitive të pushtetit ndaj mbështetësve dhe aktivistëve të zgjidhjes në fillimet e saj. Në shumë raste, njerëzit tanë u përndoqën, u pushuan nga puna, u shantazhuan dhe u goditën pa mëshirë. Disa të tjerëve ju ndërprenë karierat, ju hoqën funksionet e postet që mbanin, ju hodhën në shpinë të gjithë njerëzit e shtetit dhe ju bënë dëme të mëdha vetëm e vetëm për shkak të pikpamjive të tyre politike dhe filozofike. Ne jemi krenarë për të gjithë veprimtarët e shquar të zgjidhjes, që nuk u trembën dhe nuk u gjunjëzuan nga presioni dhe dhuna e ririndjes, nuk u zbrapsën, nuk u troqën, nuk u mposhtën, nuk u thyen, por e ruajtën dinjitetin dhe vetvlerësimin dhe ngritën bazat e strukturës sonë politike në fare pak muaj. Ne gjithashtu, nga lartësia e këtij podiumi, adresojmë vlerësimet më të shkëlqyera të gjithë qytetarëve që nuk e kanë humbur shpresën se Shqipëria do të bëhet, që nuk u korruptuan dhe nuk u shitën, të njerëzit e këtij pushteti që blejnë e shesin me para, shpirtrat, votat, mbështetjen, të sotshmen dhe të ardhmen e këtij populli. Këta qytetarë të ndritur e besojnë te ardhmja e ideve dhe kauzave të zgjidhjes. Falë shembullit dhe punës së këtyre të fundit, zgjidhja ka antarësuar 20.000 persona nga të gjitha moshat e profesionet, të rinj e të reja, nga qyteti e fshati, nga shkollat e mesme dhe të larta, burra, gra e të moshuar, kryesisht në Tiranë, Elbasan, Vlorë, Athinë, Fier, Korçë, Durrës, Shkodër, Lezhë e Gjetkë. Kjo antarësi e parë do ta zgjerojë e fuqizojë me shpejtësi të madhe mbështetjen për kauzat tona dhe strukturat e zgjidhjes në të gjithë Shqipërinë dhe në emigracion. Ne kemi parë e njohur edhe njerëz të dobët, e pa respekt për veten e tyre, individ pa ideale, që shëtisin njëkohësisht, sa në një parti, në një tjetër, vetëm e vetëm për të shitur më shtrenjtë, për të nxjerrë në një përfitim të çastit, apo për të rritur çmimin e marrëveshjeve që bëjnë me trafikantë të votave. Jemi dëshmitarë edhe të rasteve, kur na janë afruar njerëz të futur nga pushteti për diversion dhe për na dëmtuar nga brenda në punën tonë. Njihini mirë njerëzit dhe mos humni kohë me ata që janë të tillë. Zgjidhja nuk do të blej kur vota e pushtet, komisioner e numërues, nuk do të premtoj kur vende pune në administratën e shtetit në këmbim të aktivizmit dhe mbështetjes politike, nuk do të përdor pushtetin dhe të mirat publike për vota apo për para dhe nuk do të antarësoj kur njerëz me premtime të paligjshme. Asnjë nuk duhet ta ngatrojë zgjidhjen me partitë e vjetra të Shqipërisë. Ne nuk kemi asgjë të përbashkët me to. Partitë e vjetra shqiptare janë struktura mafioze, të kriminalizuara, janë organizata me aktivitet shkatrimtar për themelet e shtetit, administratën publike dhe të gjitha vlerat e shoqërisë shqiptare. Zgjidhja do të luftojë vendosmërisht e pa kompromis me të keqen që ka mbërthyer këtë vend. Kush mendon ta shes aktivizmin dhe mbështetjen politike me lek, droge dhe korrupsion, me favore të paligjshme,
me tendera dhe vende pune në shtet, me miell, keca, deshe karburant, me leje ndërtimi e legalizimit paligjshme, unë i them këtyre njerëzve, mos e jani tek zgjidhja. Zgjidhja nuk ka vend për veshje të tilla. Zgjidhja i refuzon kategorikisht këto lloj mëkatesh. Asnjë person që e koncepton politikën kështu nuk është i mirëpritur te zgjidhja. Kush kërkon nga partia këto lloj privilegjesh e përfitimesh, le të shkojë te rilindja dhe te partitë e vjetra të Shqipërisë. Zgjidhja kërkon të bëj katharsisin e shoqërisë dhe institucioneve të shtetit shqiptar, katharsisin e thellët plot të elitës politike të vendit. Kush dëshiron të vijë te zgjidhja dhe me zgjidhjen, duhet të pastroj shpirtin nga këto vepra e ndikime të dënueshme që e kanë ndihmuar klasën politike të korruptuar të Shqipërisë, që të shkatërroj shtetin ton dhe ta vërë atë në shërbim mafjes krimit, korrupsionit dhe marijuanës. Unë jam themelues dhe kryetari i parë i zgjidhjes. Nuk jam dhe nuk do bëhem asnjëherë si kryetarët e tjerë të partive shqiptare. Zgjidhjen nuk do ta trajtoj kurrë si SHPK-n time. Ajo është një platformë thellësisht demokratike e moderne. Nuk do jetë asnjëherë partia e kryetarit dhe e servilave të tij. Do jemi drejt me të gjithë dhe i pari ndër të barabartët e zgjidhjes. Të barabartët e zgjidhjes janë të gjithë antarët e saj, duke filluar nga kryetari. Unë do të përfaqësoj e mbroj mendimin e sintetizuar të antarëve dhe militantëve të bazës. Do të respektojmë mendimin ndryshe. Askush nuk do të linçohet, sulmohet e denigrohet për shkak të bindjeve dhe ideve të tij. Kryetari i zgjidhjes nuk do sillet si investitor dhe nuk do jetë i till në parti. Unë do jem një nga qindra e mira donatorët e zgjidhjes me të njëjtin kontribut financiar sa e parashikon ligji, si dhe për të gjithë të tjerët. Nëse ka ndonjë që mendon të antarësohet e zgjidhja për të shpërblyer materialisht apo me privilegje nga partia ose nga kryetari, është thellësisht i gabuar. Zgjidhja nuk do lejoj kurr që të preket nga smundjet dhe viruset e politikës vjetër. Ne nuk do lejojmë kurrë që në partinë tonë të depërtojnë financimet paligjshme dhe burime kriminale të çdo lloji. Nuk do të pranojmë të financohemi as nga oligarkia e korrupsionit dhe as nga njerëz të përfshirë në aktivitetet dyshimta, ashtu siç nuk do pranojmë kurrë financime që do të përpiqen të ndikojnë qëndrimet dhe vendimarrjen politike të zgjidhjes, edhe kur këto financime mund vinë nga bizneset ligjshme. Ne do të pranojmë donacione nga antarësia e partisë dhe nga burimet ligjshme e transparente në çdo rast, nga 1000 lek minimalisht deri në 1 milion lek maksimalisht në vit. Zgjidhjen do ta financojnë njerëzit e thjeshtë Shqipërisë, antarësia e saj, njerëzit e punës e djerës së ballit. Zgjidhja nuk do pranoj financime nga oligarkët e lidhur me qeverinë dhe elitën politike të vendit. Zgjidhja është partia më e mirë dhe më demokratike në Shqipëri. Ajo është parti politike moderne, me standardet më të mira se në të gjitha vendet e zhvilluara demokratike të perëndimit. Antarët e zgjidhjes janë te kjo parti për t'i dhënë fund politikës vjetër, tiranisë korrupsionit, krimit dhe ashashit, shkatrimit besimit dhe autoritetit shtetit dhe ligjit, pa punësis, varfris, pa drejtsis dhe mizerjes që sundon në vend. Zgjidhja kërkon të përmbys pushtetin e kryetarve dhe partit autokratike, oligopolin dhe monopolet që sundojnë në politik dhe në ekonomin e vendit. Zgjidhja nuk ka ardhur në skenë për të bashkjetuar me këto realitetet shëmtuara. Ne u kemi shpall luft atyre. Te zgjidhja bashkohen shpresa, besimi dhe vullneti njerëzve që nuk do dorëzohen dhe nuk do të triqen përpara asnjë vështirësie armiku, sado i egër e mizor të duket, sado i pa shpirt e i fuqishëm të jetë. Zgjidhja bashkon njerëzit që në politikën e jetë vënë mbi gjithçka e në radhë parë Shqipërinë dhe interesat e larta të shtetit tonë, jo ata që kërkojnë një vend pune apo provimet dhe diplomën e shkollës nga partia.
por ata që nuk do ndalen së luftuari për zhvillimin, arsimimin, punësimin, mirëqenien dhe pasurimin e të gjithë shqiptarve në rrugë të ndershme e të lishme. Antarët e zgjidhjes nuk shiten e blihen, nuk joshen e korruptohen, nuk friksohen dhe nuk gjunjëzohen për para forcës së të keqes dhe pushtetit politikanëve të korruptuar të këtij vendi. Prandaj ju ftoj që me një duar trokit jetë fort të për të shëndesim ato mira shqiponja të zgjidhjes, antarësinë e parë të saj, që në zemrat e tyre të zjarta, me shpirt dhe vendosmëri, mbartin vlerat më të larta të atë dhe dashuris, e krenarisë sonë këmtare, besnikërinë, mirënjohjen, solidaritetin, trimërinë, eficiencën dhe ndeshmërinë. Të dashur kolegë dhe pjesëmarës në mbledhjen e parë të forumit kombëtar të politikave të zgjidhjes. Jemi ende në atmosferën e zgjedhjeve të 25 qershorit. Këto zgjedhje, sipas deklaratës parë të OSB Odirit, nuk ishin as pak më të mira se zgjedhjet e kaluara. Në të vërtetë, ato janë edhe shumë më deformuara e më të këqija se zgjedhjet e shkuara. Zgjedhjet e 25 qershorit u blen masivisht nga parat e marijuanës dhe të korrupsionit, nga njerëzit e përfshirë në listat e deputetëve, në administratën zgjedhore publike, në policinë e shtetit e gjetë. Blerja e zgjedhjeve të 25 qershorit u parapri nga testi blerjes zgjedhjeve të pjesme në Peshkopi. Në këtë krim shtetëror u përfshin mira njerëz. Kaq shumë dhe gjerësisht u përdorën parat për blerje votash, sa nuk ishte parë menduar ndonjëherë më parë. Qeveria e dalë nga zgjedhjet e vitit 2013 nuk kishte vullnet dhe nuk bëri asgjë për të reformuar sistemin dhe kodin zgjedhor. Nuk bëri asgjë për të ngritur një infrastrukturë dhe një administratë zgjedhore jo partijake që do të mundësonte zgjedhje me standarde në Shqipëri. Partia Demokratike dhe Partia Socialiste kanë shkatruar zgjedhjet e lira të ndershme në Shqipëri. Këto dy parti kanë rënuar shtetin shqiptar, kanë shuar besimin e institucionet dhe tek ligji, kanë rrëzuar Republikën Kushtetuese dhe kanë zhytur vendin në varfëri e në borxhe deri në fyt. Zgjedhjet e 25 qershorit u paraprin nga protesta tremujore e Partisë Demokratike, e cila ndihej e rrezikuar dhe seriozisht e kërcënuar nga ato që kishte bërë vetë me zgjedhjet në të shkuarën dhe nga ai sistem e kod zgjedhor që kishte ndërtuar e lënë në fuqis bashku me Partinë Socialiste për para se të largohej nga pushteti në vitin 2013. Kjo protest në thelbin e vetë ishte e drejtë, pavarësisht në kateve të Partisë Demokratike ndaj zgjedhjeve në të shkuarën. Rilindja nuk punoi për të rregulluar zgjedhjet, punoi deri në fund që të mbante në këmbë zgjedhjet e vjetra, sistemin e korruptuar elektoral. Ajo donte të bënte zgjedhje të njëanshme në 18 qershor dhe ta zëvendësonte opozitën e vendit me kukullat e veta, me një opozitë e emëruar e të kontrolluar prej saj. Zgjedhjet e 25 qershorit u paraprin dhe u zhvilluan përmes 10 rashkerjeve të rënda të ligjit dhe të kushtetutës. Qeveria, me aleatët e saj dhe disa partitë tjera, ja doli ta izolonte opozitën, mëkati i tradhtimit luftës për pastrimin përfundimtar të zgjedhjeve shqiptare, i përvloi këto parti. Ato u joshën nga ftesat e qeverisë dhe ato të diplomatëve të huaj që punuan për ta thyer rezistencën e opozitës. Menduan se duke braktisur standardet e zgjedhjeve, do të fitonin nga boshllëku që do krijon të opozita në parlament. Por këto parti ranë vetë në gropën që hapi rilindja për të varosur zgjedhjet e lira e të ndershme dhe forcat që luftonin për këto zgjedhje. Përpjekjet për të reformuar dhe pastruar zgjedhjet e vitit 2017 nuk u mbështetën nga diplomatët e huaj në Tiranë. Ata qartasi mbajtën anën e qeverisë
dhe mbrojtën sistemin e dështuar e të korruptuar elektoral të Shqipërisë, kur deklaruan se do të njihnin zgjedhjet e 18 qershorit pa partinë demokratike dhe do të legjitimonin azgjësimin e plot të saj. Nuk e dim se si do të vinte rrjedha historisë, nëse Partia Demokratike do të qëndronte deri në fund, kauzave që mbrojti në 3 muajt e protestës. Këtë nuk mund të thot askush me siguri. E sigurt është se Partia Demokratike dhe Partia Socialiste kanë shkatruar zgjedhjet e lira dhe të ndershme. E sigurt është se po këtë dy parti kanë ndërtuar Republikën e Vjetër me gjithë zezat që hoqi dhe që i vuan edhe sot populli shqiptar prej saj. E sigurt është se Basha dështoi në përpjekjet e tij për ta çuar vendin në zgjedhje me standarde në vitin 2017. E sigurt është edhe se marrveshja 18 majit nuk u shërbeu zgjedhjeve të lirave, nuk i shërbeu Shqipërisë. Marrveshja e 18 majit i shërbeu vetëm rilindjes të Partisë Demokratike. Republika e Re u sakrifikua nga Basha, qoftë edhe përkohësisht, për interes të Partisë Demokratike. Pavarësisht kësaj, protesta e opozitës ne na ndihmoi për të ndërgjegjësuar opinionin e brendshëm dhe atë ndërkombëtar rreth problemeve të rënda që ka Shqipëria, sistemi i saj politike kushtetues në përgjithësi dhe ai elektoral në veçanti. Zgjidhja ka qenë plotësisht e qartë dhe me gjykime të kthjellta. Çfarë ka paralajmëruar zgjidhja? Koha i ka vërtetuar plotësisht. Ajo ka mbajtur qëndrimet më të qarta, konsekuente, parimore dhe në përputhje të plot me interesat e popullit dhe të shtetit shqiptar. Zgjidhja paralajmëroi se zgjedhjet e 18 qershorit nuk mund të bëhen pa opozitën, ashtu siç theksoi se zgjedhjet e 25 qershorit do të blieshin nga aparat e drogës dhe të krimit. Zgjidhja deklaroi se Partia Demokratike dhe Rilindja nuk mund të organizojnë zgjedhje me standarde. Vendimet që mori zgjidhja për të refuzuar dhe bojkotuar zgjedhjet e pareformuara ishin drejta dhe koha i provoi. Nëse partitë e tjera do të ishin rreshtuar me kërkesat e zgjidhjes dhe nuk do të ishin regjistruar në zgjedhje, opozita do të rezistonte dhe sot nuk do ishte kjo situatë. Zgjedhjet do të ishin reformuar dhe ato do të bëheshin të lira e të ndershme me identifikim dhe numërim elektronik në vjeshtë. Të gjitha partitë që nuk e përkrahën qëndrimin e zgjidhjes dolën të humbura në të gjitha pikpamjet dhe e kthyen Shqipërinë në sultanatin e mirë e të errët të rilindjes. Zgjidhja nuk ndërhyn konfliktin që ka shpërthyer tani në Partinë Demokratike se kush do ta kontrolloj drejtimin e kësaj partie. Kush zgjidhet dhe kush largohet nga drejtimi është një problem i brendshëm i kësaj partie. Ne na intereson vetëm që zgjedhjet atje të zhvillohen në rrugë transparente dhe demokratike. E keni parë se si po përpiqen të shqyen njëri tjetrin rivalët tani në Partinë Demokratike? Arsyeja kryesore e kësaj situate nuk është rezultati në zgjedhje. Çdo njeri që ka haberin nga politika e di shumë mirë se zgjedhjet janë thellësisht të pabarabarta dhe të blera me paratë shumëta. Asnjë parti nuk e mund dot rilindjen me këtë sistem zgjedhor, edhe sikur të ketë në listën shumë emërore Krishtin dhe Muhametin së bashku. Bashën në fakt duan të arëzojnë viktimat e listës ti shumë emërore të deputetve. Partitë shqiptare janë autokratike, janë pengjet dhe shpëkët e kryetarve. Në listat e 25 qershorit u vendosën të parapëlqyerit dhe servilët e kryetarve, edhe në Partinë Socialiste, edhe në Partinë Demokratike, edhe në partitë e tjera. Kur të fitoi nisma ligjore dhe projekti politik i zgjidhjes, unë zgjedh deputetin që dua, do të demokratizohen partitë dhe përfaqësuesit në pushtet do t'i zgjedh populli. Po të ishin zgjedhur me primare kandidatë e listës, do të ishte kursyer gjithë kjo përplasje e egër dhe jo etike në Partinë Demokratike. Basha
Në protestën që u dhoqi, artikuloi shumë teza që janë promovuar për herë të parë nga zgjidhja dhe që janë çështje themelore të programit tonë. Është me interes për vendin që këto teza e kauza të mos braktisen nga Partia Demokratike. Në këtë kuptim, i ashtu quajturi projekti Republikës Re duhet të vazhdojë. Nëse marrveshja e 18 majit do të japit ndonjë ndihmës për të jetësuar qoftë edhe pjesërisht tezat e Republikës së Re, siç ka premtuar Lulzim Bashka, kjo do të ishte shumë pozitive edhe për Partinë Demokratike. Partitë e reja dështuan në 25 qershor. Sistemi ynë elektoral është pervers. Partive të mëdha u mundëson deputet me 7-8.000 vota, ndërsa të voglave nuk u mundëson asi deputet për shumë më tepër vota se kaq. Ato dështuan sepse nuk janë të përgatitur asiç duhet, nuk kanë struktura, burime njerëzore, materiale dhe financiare, institucione, programe, alternative qeverisse, strategji e taktika të mirë studiuara elektorale. Ato konkurojnë kushte krejtësisht pa barabarta, shkuan në zgjedhje pa standarde dhe pa aftësi për të përballur me kurthet e pafundme që ju ngren rilindja dhe partitë e vjetra. Fati në zgjedhjeve të 25 qershorit e vendosën paratë e hashashit dhe të korrupsionit, blerja e mediave dhe paparazia e pashembullt e aktorëve në zgjedhje, mbushja e kutive dhe vjedhja votave, blerja dhe manipulimi i njerëzve të varfër të pashpresë që janë shumicë absolute në këtë vend, përdorimi i administratës dhe burimeve shtetërore, kombinimi i shantazhit, kërcënimeve, ndëshkimeve me premtime, favore e privilegje të paligjshme nga qeveria. Zgjedhjet e 25 qershorit nuk janë as të lira, as legjitime dhe as të pranueshme. Në këto kushte, qeveria e ardhshme, me shumë gjasa, do të jetë një qeveri e përbashkët e rilindjes me Partinë Demokratike. Shumica e rilindjes dhe satelitëve që ajo financoi të blejnë mandatet nën sigla të tjera, pavarësisht si është arritur, përfaqëson vetëm 1/5 e zgjedhësve shqiptar dhe nuk mund të prodhoj dot një qeverisje të përligjur e të gjithë pranuar. Partnerët tanë ndërkombëtar e dinë shumë mirë të vërtetën e zgjedhjeve shqiptare. Populli ynë e ka përcaktuar me vetëdi e thellë kombëtare, historike, kulturore dhe politike të ardhmen e tij në familjen e kombeve dhe në aleancën euroatlantike. Por për sa kohë vendi ynë nuk bën dot zgjedhje të lira e të ndershme, zgjedhje me standarde si në vendet e tjera të Europës, ëndra për integrim në familjen europiane duket gjithnjë e më e rreme. Si do të integrohemi në Europë kur jemi vetëm i vend në kontinent që nuk bën dot zgjedhje pa kontestuara? Unë dua t'i bëj thirrje ambasadorëve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të Bashkimit Evropian, të OSBE-s dhe të vendeve të tjera mike të Europës në Shqipëri, që të ushtrojnë ndikimin e tyre mbi qeverinë dhe kuvendin e ri të Shqipërisë dhe të mbështesin frontin e përbashkët të opozitës së re të vendit me objektivin që parlamenti i ri të filloj punën që ditën e parë, që të mblidhet me reformën e plot të thellë të sistemit zgjedhor. Duhet ta zgjidhim përfundimisht dhe plotësisht problemin e zgjedhjeve. Kur Shqipëria u pranua në NATO, shumë qytetar shqiptar besuan se Shqipëria do bësh më demokratike dhe qeverisja e saj më pak e korruptuar. Kjo nuk u vërtetua. Shqipëria vazhdoi të bëhet më pa drejtë, më pa shpresë, më depresive dhe qeverisja e saj më e keqe, më arrogante e më brutale. Edhe sot, fakti që ne po u afrohemi më shumë dyerve të Europës nuk po e bën shtetin shqiptar më të mirë e më të fortë. Nuk e bën qeverisjen tonë më të përgjegjshme e më të pastër. Nuk po e shpëton popullin ton nga varfëria, papunësia dhe pasiguria. Zgjidhja do të punojë me vendosmëri për integrimin e plotë të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Partia jonë do të bëjë gjithçka të mundur për forcimin e miqësisë dhe bashkëpunimit të gjithanshëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Interesat e ndërsjellta të partneritetit strategjik mes vendit tonë dhe qeverisë Shteteve të Bashkuara do të jenë udhëheqëse
dhe prioritet numër 1 në politikat e zgjidhjes. Kjo krizë vlerash dhe ky kalbëzim i sistemit politik dhe institucioneve kushtetuese në Shqipëri është një kosto e vogël, jo e vogël, edhe për këto interesa e marrëdhënie me popullit ton dhe partnerëve tan ndërkombëtar që kujdesen dhe asistojnë progresin e gjithanshëm të demokracisë në Shqipëri. Ne i ftojmë miqtë e Shqipërisë, diplomatët e boshtit euroatlantik, inteligjencën dhe qytetarët e ndershëm, mediat dhe gazetarët, politikanët e mirë dhe të përgjegjshëm të vendit tonë, që të mos e konsiderojnë të mbyllur kapitullin e zgjedhjeve në përgjithësi dhe as kapitullin e zgjedhjeve të 25 qershorit në veçanti. Përkrajeni projektin e zgjidhjes për votimin dhe numërimin elektronik në qendrat e votimit. Votim dhe numërim elektronik edhe për emigrantët në konsulatat dhe ambasadat tona në botë. Administratë zgjedhore shtetërore, jo partijake, sistem të ri elektoral dhe kod të ri zgjedhor, të miratuar me konsensus të gjerë, masa dhe institucione që do të ndalonin përfundimisht çdo deformim dhe tjetërsim të vullnetit qytetarëve në zgjedhje. Ky është guri i parë i themelit për shtetin e së drejtës. Zgjidhja ftoi popullin shqiptar që të bojkotonte zgjedhjet dhe të refuzonte partitë e vjetra, elitën politike dhe kastën sunduese të tranzicionit që nuk mund të përtërihet dhe të luftohet me zgjedhjet lira. Ne dërguam 1.350.000 mesazhe elektronike, shpërndam 300.000 postera, arritëm me videot promocionale në rrjetet sociale mbi 1.5 milion zgjedhës, përmes medjave audiovizuale, print dhe portaleve të ndryshme, shpërndam gjithashtu qindra mijëra mesazhe për qëndrimin fjalë dhe politikat e zgjidhjes. Unë dua të vlerësoj e përshëndes edhe ato OJF, individ dhe partit tjera që ju bashkuan qëndrimit politik të zgjidhjes për bojkotimin e 25 qershorit. Falenderoj nga zemra të gjithë antarët sin besnike të zgjidhjes dhe ata mira e mira qytetarët vendit që ju përgjigjen thirrjes partisë sonë dhe nuk morën pjesë në zgjedhje. Falenderoj nga zemra edhe ata që ishin të detyruar të shkonin në votime për të shpëtuar pushimit nga puna apo ndëshkimeve tjera të qeverisë dhe i vun një zë të madhe të gjithë fletës votimit, duke e kthyer këtë fletë në të pavlefshme dhe votën e tyre në një votë fort proteste. Rezultati i 25 qershorit tregoi se sa drejt kishte zgjidhja në qendrimet që mbajti. Zgjedhjet u bojkotuan nga 55% e shqiptarve. Ky është një rekord historik, po të kemi parasysh edhe sa ndodhen në zgjedhje, e kuptojmë se qeverisja e re e kësaj shumice nuk mund të jetë normale. Ky bojkot historik do të thellohet edhe më shumë në qoftë se nuk rivendoset besimi i qytetarve tek zgjedhjet, te politika dhe shteti ligjor. Në qoftë se nuk demokratizojmë e modernizojmë partitë politike dhe qeverisjen e vendit. Zgjidhja do të qëndrojë në krahët qytetarëve dhe në mbrojtje të drejtave të tyre të shkelura dhe të rrezikuara nga kjo elitë dhe kastë politike e diskredituar. Ajo do të jetë një zë i fuqishëm në frontin e opozitës shqiptare dhe e gatshme të bashkëpunojë me çdo parti tjetër politike që mbështet programin ton për reformimin e zgjedhjeve, për çmontimin e partive autokratike, për reformat kushtetuese që janë etike për standardet e demokracisë. Partitë opozitare do të kenë mbështetjen ton të plot për çdo aksion të sinqert opozitar. Testi i parë madhor i frontit të ri opozitar është betejë për vënien në jetë të reformës zgjedhore. Zgjidhja është në proces të ngritjes së 20 komisioneve të politikave, të cilat do të shqyrtojnë e hartojnë objektivat, strategjit, politikat, programet, taktikat dhe planet për çdo sektor të jetës vendit. Në këto komisione do të përpunohen të gjitha idet dhe propozimet e antarëve të zgjidhjes dhe të qytetarëve të vendit për arsimin, shëndetësin,
mbrojtjen dhe sigurinë kombëtare, bujqësinë dhe ushqimin, transportin, mjedisin, botën e punës dhe sipërmarrjes, financat, turizmin, ekonominë, kulturën dhe artin, shoqërinë civile dhe mediat, politikën e jashtme, integrimin, emigracionin dhe diasporën, grupet e interesit, mbrojtjen sociale dhe rinin e të tjerë. Përmes këtyre komisioneve, synojmë që në pranverë ose në vjeshtën e ardhshme, të miratojmë në një konferencë të jashtëzakonshme programin alternativ të zgjidhjes për qeverisjen dhe zhvillimin e Shqipërisë. Ftoj ekspertët, shkencëtarët, shqiptarët e ditur dhe patriotë që të bashkohen në këto komisione, në forumet e konferencat tona rajonale e kombëtare, për dhënë kontributin e tyre vullnetar për një Shqipëri të fortë e të pasur, të bukur, të sigurt e të drejtë. Ftoj gjithashtu antarësinë e zgjidhjes dhe qytetarët e vendit të kontribuojnë me idetë dhe mendimet e tyre në këtë punë të madhe që kemi hapur. Të dashur pjesëmarrës, sot ne morëm disa vendime shumë të rëndësishme dhe miratuam disa rezoluta. Një rezolutë e posaçme u dedikohet ushtarakëve të vendit. Zgjidhja do të mbrojë e përfaqësoj pa rezerva interesat ligjore dhe drejtat e ushtarakëve veteran, në rezervë, në pension të parakoshëm, në lirim, në pension të plot dhe në shërbim. Ushtarakët janë patriotë, njerëz që kanë bërë e bëjnë sakrificat më dha për atë dhe unë, janë të gatshëm në çdo kohë të japin jetën për të, qytetarë shëmbullorë dhe familjarë devotshëm. Ata janë një shtresë e pavlerësuar dhe e injoruar nga qeveritë e dy krave politik. Partit janë përpjekur t'i përçajnë dhe t'i përdorin ushtarakët. Ne mbështesim grupin nismëtar për zhvillimin e kuvendit kombëtar të shoqatës së unifikuar të tyre dhe të gjitha kërkesat e drejta të këtij grupi interesi, siç parashikohen në rezolutën që miratuam sot në fillim të këtij punimeve të këtij forumi. Unë jam shumë i lumtur që sot do të shpërndajmë edhe kartat e para të antarësisë së zgjidhjes. I ke bërë gati. Mi jep këtu, vajzë. Faleminderit. Ti ndajmë dysh këto që mos bien nga kjo. Okej. Ti ftoj këtu këta që do marrin kartat më. I keni njoftuar? E jeni lartë. Le të vinë këtu lartë këta shokët që janë njoftuar për të marrë kartat. Ndërkohë, e janë i këtu me mua, e janë i lutem, e janë këtu në kraun tim. Ndërkohë, nuk i kemi votuar akoma dy komisionet. Komisionin qendror të zgjedhjeve të zgjidhjes dhe Komisionin e Garancive Statutore të Zgjidhjes. E janë ju lutem. Komisioni, atëre, kush është dakord me komisionin, me përbërjen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të Partisë Zgjidhja? Sam ideja, Jaku u çlirua nga... Sami... E mërë po të besimin. Kush është dakord me komisionin e garancive statutore të zgjidhjes ose gjykatën e partisë? Ja dhe Erdi Kuka e mori mandatin. Vëllezër dhe motra,
Ne na presin sfida dhe zhvillime të mëdha. Besimi tek kauzat e lirisë është vendimtar për suksesin e luftës sonë. Zgjidhja do të përgatitet për zgjedhjet e ardhshme vendore. Të gjithë kandidatët për këshilltar dhe kryetar të bashkive do të zgjidhen me primare mikse nga antarësia e partisë dhe nga qytetarët e thjeshtë të vendit. Nën kryetari i partisë sonë, Tedi Nasto, ka bërë një punë shumë të mirë për ta përgatitur partinë për zgjedhjet vendore. Kjo u konkretizua edhe në rezolutën dhe vendimet që ju miratuat sot. Edhe votimi nga ana juaj sot i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të Zgjidhjes është një ngjarje e rëndësishme për ne. Kryetarja e këtij komisioni, Samidije Bria, është një juriste e zonja dhe një vendimtare e shquar politike. Ajo është kryetarja e parë e zgjidhjes për Bashkinë e Tiranës. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do organizoj e drejtoj primaret e mbyllura për zgjedhjet në parti dhe primaret mikse për artimin e listave të kandidatëve për zgjedhjet vendore dhe ato legislative. Komisioni Garancive Statutore të Zgjidhjes, që ju zgjodhët sot, është një zhvillim i shënuar në jetën e partisë sonë. Ky komision është i ngarkuar që të ruaj besimin e lartë të antarësisë së zgjidhjes te kultura, misioni, kauzat dhe vizioni i partisë sonë. Kjo gjykat duhet mbrojtë të drejtat e antarësisë thjesht dhe të militantëve të bazës nga kryetari dhe nga drejtuesit e lartë partisë, nga vendimarrjet e gabuara të forumeve të saj. Kryetari i Komisionit të Garancive Statutore të Zgjidhjes, Erdi Kuka, dhe antarët e këtij komisioni janë juristë dhe veprimtarë shumë të mirë të partisë sonë. Zgjidhja do të jetë gjithmonë një parti politike moderne, në shërbim të popullit dhe të forcimit të shtetit tonë. Do t'i luftojmë partitë e oligarkisë së korrupsionit, do t'i mundim dhe do t'i largojmë nga pushteti partitë e kryetarëve. Dëshiroj të vënë dukje se zgjidhja kërkon nga të gjithë antarësia e saj të ketë dhe të zhvillojnë kulturën e marrjes përgjegjësisë. Ne presim dhe kërkojmë që antarët e zgjidhjes të përfshihen me ambicie dhe kurajo në garat që do zhvillojmë përmes primareve mikse për të zgjedhur kandidat për këshilltarët dhe kryetar bashkie. Ne ftojmë të gjithë qytetarët e devotshëm që luftojnë për një Shqipëri më të mirë, që të bashkohen me zgjidhjen, me programin e saj dhe të konkurrojnë për drejtuar pushtetin e ardhshëm vendor. Kriteret dhe periudhat e regjistrimit, si dhe çdo informacion tjetër që ju nevojitet, i lexoni ju lutem në websajtin e zgjidhjes. E shtuna e sotshme e parë, pas fitores bujshme të rilindjes dhe për korrikun e nxehtë në vitin 2017, dukej si dikta më e papërshtatshme për këtë forum. Por ky takim shkoi shumë bukur, po kaq bukur do kalojmë edhe në koktejlin që kemi organizuar sot në orën 14, madje më shpejt, sepse me sa duket po përfundojmë më shpejt, në Hotel Tirana. Me këtë rast, do të shikojmë edhe punimet e shumë përfolura të sheshit Skënderbej. Roft Shqipëria! Roft Zgjidhja! Aprovoni dhe ju. Trëndafile Mustafaj. Ku është filja? Vërdra file e dashur. Hajde vërinë. Vërdra, do të ashtë i fjallë. Më falendroj gjithë dhe falendroj Zotin Kokzima për pjesëmarrjen që kam marrë shumë pjesë të gzidhja dhe kam dhënë kontributin tim. Unë doja deri
sa të formohet si parti politike që të shkojë deri në kryeministër zoti Kokdima. Bujar Hënaj. Urdhro nën kryetar. I jep tani kartën e antarësisë zotit. Florio Kërkuta. Brisilda Bria. Matita Guma. Më lejoni t'ja jap vetë Matitën. Edlira Gjao. Përshëndes të gjithëve, jam shumë e lumtur që jam sot me ju, jam e lumtur që jam bërë pjesë e kësaj kauze, është nder dhe respekt për mua që kryetari partisë sot më dha tesërën, sepse nuk është thjesht një tesër partie për mua, por është vlen shumë, sepse mi e përgjegjësinë për të punuar akoma më shumë, gjithmonë në bashkëpunim me ju për ta çuar deri në fund këtë kauz. Besoj se zgjidhja do vi shumë shpejt tek ne të gjithë. Faleminderit zgjidhja, faleminderit Kosova. Juliana Bilbilaj. Është Juliana? Është Juliana këtu? Po, shumë mirë. Lima Ushe. Ermela Demolaj. Shuar i zgjidhjes. Hajde me lutje. Faleminderit shumë. Jemi shumë të lumtur. Zgjidhja është realisht alternativa më e mirë për gjithë ne. Te zgjidhja kemi gjetur njerëz të cilët na dëgjojnë, që punojnë fort për ta bërë këtë Shqipërinë më të mirë. Faleminderit. Marinela Velaj. Ku është Marinela? Ja, ku është Marinela? Hajde i dofë Marinela. Bashkim Fasho. Një minutë në tëmë. Kam punuar dhe do punoj ditë e natë për partinë zgjidhja dhe duhet jemi të gjithë së bashku të falodhur. Faleminderit shumë. Kejsi Hasanaj. Hajde këtu, Kejsi, rri këtu me ne. Lediona Breshani. Niko, e jak du Niko. Vili këtu. Kua një fjallë.
Përshëndetje. Jam shumë e lumtur që jam pjesë e zgjidhjes. Është era ime e parë që unë marr pjesë në një parti politike dhe shpresoj që t'ja dali. Urime. Tani do japim kartën Nikos. Një parti e re zgjidhja, do mundohemi ta shohim shumë përpara, ta sjemi një parti e pastër pa asnjë korrupsion. Uroj gjithë për kësaj që ndjarë. Jorgo Bala, eja këtu lartë, eja. Përshëndetje të gjithëve. Faleminderit që marrim pjesë në partinë tonë zgjidhja. Unë quhem Jorgo Bala në bashkinë e Himarës, fshati Pilur. Urime dhe suksese të gjithëve. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Rovë zgjidhja. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Të nderuar pjesëmarrës, ju falenderojmë për pranin tuaj dhe ju ftojmë për koktejlin që do të mbahet pranë Tirana Internacional. Faleminderit.